Unë isa në për rrugët e panjohura me motor, erdha në një vend të një grua që s'dija as anglisht as gjë, edhe çmimin e ushqimit ma shkruajti, edhe këtu bëhet nami. Kjo është tavolina ime, kjo do jetë tavolina ime që do ham tani. Është një tavolinë thjesht e kanë bërë me arka atje, janë futur ca patate ande nga fundi, ca arka vezësh, në mënyrë më tradicionale të vërtet, jo tradicionale, shiko se është gjë tradicionale edhe kemi kështu, por në të vërtet, shiko se si jetojnë këtu. Ja këtu, dalë çka atje brenda. Ja, kjo do jetë kuzhina për shkak. Futesh atje brenda, ja bëm bam. Kush çka këtu, këtu, shesin gjëra për motor më të këtu. U dhe si di që, një kompresor ajri, sepse u duhet një kamardare biciklete. Kjo është kuzhina. Se çka një elektrik atje. Ora atje thot 11:25 atje lart. Shish, atje janë ta rota bicikleta, shore për bicikleta, shkëta për ushqim. Edhe këtu gatuan kjo. I hodhi ca. Që janë këto? I hodhi lakra? Mirja bre. Si e ka? Mie a jam, ha? Mie a jam. Mie a jam, i hodhi lakra këtu. Për të bërë, ja lakra që janë këto këtu. I gjeti rrugës, i hodhi? Yeah. Këto janë salsat no spicy, no uhu. Uhu. No, jo. No, no. Si e thonë jo? Nga. Mira, spajsi, bëdës, nga bukur fare. Këtu është radio e vitit 1950. Këto muzikët që dëgjojnë. Tani, mori një shkopa jo e futi atje për të atrazuar, për kudi. Edhe kjo është pjesa tjetër. Të janë birat besoj. Se që është ajo kushe mori vesh nuk e di. Këto janë pirunët, lugët që do hash atje. Uo, 10,000 më tha kjo se ma shkruajti në makinë logaritse. Këtu që në ka 8,000. Ha, ma bëri me hile. Ma ma edhe shmë. Kurse këtu që nga banaku tjetër. Prap, me nja dy pije, që nuk e di që janë të pije. Nuk e që janë lëng karote. Edhe lugut atje. Edhe nja dy kunguj këtu. Këtu janë arra kokosi. Si janë kunguj fare. Këtu është depozita për të la arenët. Këtu janë kunguj që i ka hapur. Këtu është mjalt, beso. Duhet jetë mjalt. Radio atje. E këto gjëra ka, kurse këto këte janë të komëshirës, dhe kjo është kjo shqimi për pas. Këtë jetë vëndi për të lutur, bese. Edhe këto kanë shpinë këta. Shishi, që për këte. U bë, e hodhja jo, shi, se që të razoj atje, salca jo, të razoj atje, shishi. Edhe këte, në vënd tjetër gatuan një gjë, në vënd tjetër gatuan tjetër, shi. Pën makarone janë, shi. Kurse këte po gatuan gjë tjetër, në të një dëndën gjere. Po për hoqë, shishishish. Wow. Ja, këtu do hamë në esot. E hoqë, ande. Tak. Edhe lakra. E po mirë, vemi të ulemi pas taj, se na vjen ushqimi. Po ti fri që këta volinës u bedgjë, u pastrua, shishish. Ua. E po mirë, e vëm vëndin gati. Ja, dhe këtu në qikë. Erdi dhe ushqimi u bë gati. Kjo është gjella që do ham sot. Ka ca, ku di unë, ca gjera këtu, ca salcra, ca gjera. I thash mos të ma bëjt përvëluar. Po nuk e di, duhet përvuar. Edhe këtu mora dhe këtë pijen që qep lëng karote. Birë më duket. Birë. Po kjo është ngrohtë më. Shish. Nuk është birë. Se di që është pësë është birë. Pa dalë kjo gjella këtu të aprobojmë se... Na e morën për të aprobuar. Maroni more. Shishishi sobë, shi. E njëta makaron, vazhdo në akoma, shishishi. Shi vazhdo në, vazhdo më të poshtë. O ngrihem në këmë fare. A jo, ngrit maroj, a që kështë. Dalë të aprobojmë tani. Yeah.